Dhe duhet ta di se nuk ka mundësi me u fitu ky xhennet derisa nuk shqiptohet fjala la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. S'ka zot që meriton të adhurohet përveç Allahu Teala dhe Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij. Nuk ka mundësi të fitohet xheneti pa shahadetin. Qerc i xhenetit është shahadet. Gjeneti kua, nëse parashtrohet pyetja, sa shumë e rëndësishme di, kua gjeneti? Gjeneti mas pare nuk është në botën materiale neve që e di. Pas vdekjes, ndrohet tër sistemi material, edhe bëhet këtë një dimenzion tjetër. Qysh, për momentit kur jetojmë në Varreza, që e qujmë jetën e Berzahut, është kretë tjetër, dimenzion jetësor, edhe në momentin e ringjalljes kur do të dalim në mahsher ditën e tubimit të gjitha krijesave është dimenzion tjetër me realitetin ton, edhe gjenneti është kret tjetër dimenzion me realitetin ton. Se realiteti materjes është që e ka fillimin dhe e ka mbarimin. Do të thotë kjo botë shkon, është halik, shkatruse. Kjo do të shkatrohet. Këtë qije që shohim, kanë mu shkatruhe yjet e sende dhe shkatruhen. Dërsa gjenneti, nimeti Allahu Teala, që është dhonë atyne, të cilët e kanë besu Zotin e tyne, edhe pse se kanë pa, kjo është shumë më rëndësi. Ne besojmë Zotin edhe pse se kanë pa, kjo konë sprovë për një. E gjenneti është ardu hëssemawat u el ardë, thotë Allahu Teala, gjënsia e gjennetit është sa qijet dhe tokë. Dhe ky gjennet është nalt. Bidhni la e tala si pas komentimit komentatorëve të Koranit dhe ulemave të Elisonetit. Për arsye se gjehnem liz nuk i qilën dyrt e qilit me e qu shpirtin nalt për mu kontrolu dhe mu pranu të Allahu Teala. Që Allah e mi thanë këthene se ka ardh i pasër së më ka bo shirk mu. Mi po në dyrt e para, për shkak në dytësire se ka bo shirk zotin e ti, ka bo këvër, se ka ngu Allahu Teala, kthehet shpirtit e poshtë dhe elshen, prej natit të poshtë, kjo prej azabëve të para që i ndodhë gjennet lisë, dërsa gjennet linë e qenë të nartë. Dhe ulemaj ka nëzjerë që gjennetet janë nartë. Dhe gjërsia e gjennetit është sa qijet dhe tokë. Me këtë qka ka? E për me marrë veshti, për shka jemi të folë, sa qijet dhe tokë, më me dhënë hadith të Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, cilën e përmendim që është akides, për sante për më ndërlidhët me qështën e gjenit. Larkësia mes njëve dhe qilë të parë, qëta që përshojmë të naltë, është sa 500 vjetë larkësi, me hecë. Ta shë janë 500 vjetë dritë, a janë eci, a janë kalërimi, për shka është fjala, është 500 vjetë udhëtim, që kjo e qili parë. Dhe vogërsia e qilit parë, krasu me qilin e dytë është sikur një halk e gjujt me në arë. Pase larkësia mes qilit të parë dhe të dytit është 500 vjetë larkësi, në rivajet e 700 vjetë larkësi, gjonë 500 vjetë, naltë 500 vjetë. Yje qini të pa, këtë e nëzbukuru se qilit dynjas për këtë qilin e vogël që jemi të fuqë, këtë qili i parë që është sikur një halk e gjujt me në arë. Pastaj, qili i parë krasu me dytin është sikur me gjujt një halk në arë. Ku është e në arë njëri halkën? Hajtë lybëm asene, ku është? Ejo halk e vogël, halk, s'po foli për nëjë halk të madhe, halk që e venë gratë për me kuptu më mirë hadithin e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Dy qijet së bashku krasu me tretin është sikur një halk e gjujt me në arë, shi që përshkajme të folë për gjeneti, ku përna vjen. Tri qijet së bashku me larkësi nga 500 vite dhe gjërsi 500 vite, për të vjen tash vëgërsia e saj si një halk e gjujt me në arë, 4 ndajt 5, 5 ndajt 6,
6 qije të gjitha së bashku për sëri, kur po vjen qili 7, si kur një halk I gjujt me në arë. Ti ku je bashkë me mu? Ti. Ne si njeri ku jemi? Që qatë shumë di me shah dinin e Zotit, mos me zbatu fjallët e Zotit. Ku je para me në vetin këtë kriez gjigante? Dhe ta është ma interesant hadithi. Pas 7 katë qijeve, vje detë. Dhe 7 katë të qijej, të gjitha së bashku, krasu me detin, për sëri, atë që kom thotë të gjenajme, për thamë këtu ne. Këtu e janë se ende në cilat logika pushon. I thëjmë logikës që rikë rikë të një njërë, se si janë këto muhabete për ty, se s'ti rukë logika e që. Këtu e janë mesele të gajbit, të fshehta, që neve për imanit e kemi, alledhine ju minune bil gajb, duhet me i besu gajbit, se Allahu dhe pejgamberi a.s. në i ka kalzu këto sendë. Jemi të folë për një kret tjetër mesele. Të pa imaginushme për logiken tonë dhe imaginatën tonë. 7 katë qijej, krahasu me detin që është përmi ta, është sikur një halk e gjujt me ndeti, gjeti masan e ku është. Allahu Teala gjennetit për thot ardu has semawat wal ard. Gjërsia gjennetit është sa kret që to qijej që pishini edhe toka. Allah na mundsoft ja Rabbi më konë në atë gjennet. Dhe sa në gjennet, kush ka me hyj pari? Mas pari, gjenneti ka dyrë. E dyrët e gjennetit janë 8. 8 dyri ka gjenneti, një simbolik për anës Allahu Teala, se gjehnemi I ka 7, Allah ja ka bo gjennetit 8. Se ka thonë Allahu Azza wa Jall në hadith, Kudsi, mshira jeme e ka mund hidhrimin tim. Muhammed A.S. mas pari të rokit në gjennet, pyt me laqja gjennetit, thët, kush është ndër, që shpysim na, subhanallah, kush është ndër, kush është të rokit, dyrë gjennetit po të rokitet. Paramenu mas e qëfar gjënsi e mrenda, mi po njerë e ka kufinin, pre që tu I djenis. Kush është ndër, thët, Muhammedi a.s. I biri Abdullahot. Thot mësht urnu, mës mja qelë gjennetin kërkuj para teja, Muhammed ti pari, bërëm ti hyn. Dhe hyn Rasulullahi s.a.s. Ushqimi I parë që do të servohen gjennet që ka është, ka në hadithet pejgamberit a.s. që është el hut. Hut, në gjënë arabe, na hut hutit I thejmë. Nësa në gjënë arabe el hut, I thuhet balenës, ose gjdo peshk I madhë. E najerën gjuhën arabe thuhet për të madhin, e ka kuptim të gjithë që ka janë edhe për fundi të madhin. Ose do tjetë copë prej peshkut balenës, ose do tjetë ndoj peshk, loj peshkut. Po të e marë parasysh se sa hanë njëri në gjennet, sa hanë njëri në gjennet. Losë po mujë se diçka si jam I prej lukëvit, Mu vëllam lukëthim dhe. One përdori ranitalë, one kom kiselin, kom one. One, apo, neve kemi ankesat të shumëta. Në gjenet sahan njëri, ka thonë Muhammed A.S. fuqia në shqim, në pije, edhe një intimitet bashkëqortore, gjenet live është herë 100. Sahaj 100. 100 Albana. Më vaj, të fort, Allah I të rujt, Allah I të bëvë gjennet, ja rabi. Sa 100, sa haj 100, ti shujtja jota është sa 100 vetat që hajnë edhe pinë. E kur ta bëne sapë këtë hadit, tash unë e po thamë, Allah e dhe ma mirë, nëse ki fuqin e 100ve, po buva ki nuk o që di që një balen ta qesin për para. Ha! Ajt balena për para, Allah! Nisë me hongën ushqim të gjennetit. Gjenneti është vend banim në cilën ka thonë Rasulullah s.a.s. nuk ka lodhje. Të gjitha hadithet edhe nëse nuk kemi kalzu sonë të referencen ku është në zjerë, inshallah I kemi hadithet sahiha të cilat gjatë pregaditjes të dersit sonët jemi mundu vetëm në zjerë hadithet e vërteta nga në Rasulullah s.a.s. Ska lodhje. Në gjennet s'ka gjumë, s'ka me flejtë. Bima si bimë, farën,
Vjen i tekët njërit dhe thot, Allahu ta ka në hadith, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që një hadith shumë i çuditshëm për bujqit. Dhe thot, zotit, une po du me mjell farë. Allah i thot, lyp që ka du, se që po do këtu me mjell? Ja, veç mu ka tek me mjell. Po du patligjona me mjellën e. Du kastraveca me mjellën e. Du pasull, du... Ju ka tek diçka me mjell. Gjeneti është vend i plotësimit të dëshirave. Thot Allah ta'ala, وَلَكُمْ مَا تَشْتَهِ الْأَنْفُسِ Kini me pas që ka të ju do shpirti, që ka të do nefësi ytë, Allah e ka me të dhonë. Ska, ndalesa nuk ka. Mas pare që ka të zë beqar. Njerëst më të këqi të Allah të ala, ka thonë Muhammed a.s. janë beqart. Njerëst më të urejtur të Allah të ala janë beqart. Edhe të vdekmit më të këqi dhe më të urejtur të Allah të ala janë beqart. Inshallah zdis një arabi, që gjështë. Edhe beqarkat. Se beqarët veç djetë të kokën, një dhe beqarëkat. Ju du me kry shkollën në, fakultetin du me kry, mëse në magistraturën, mëse në tërte mërte kur të shetë 30 vjeti ka po. Kur me bo kjo fmi, kur me rujtë shpi, kur me eduku gjenerat, e kam si më bo profesoresh. Femna du të më arsimu, për nuk o kush me diplomu. Arsimimi po, për me një dinin e saj, edukimin e fmive të saj, me po jo me najtë beqar. E të sahabët, 15 vjeti ka pas djali, kur nusja o anku të vjehri, e vjehri ka shku të Resulullah s.a.s. me ka thonë, ja Resulullah, djali e ka arru nusën, s'po flamë e grunë. 15 vjeti ka pas a i djali, martu më konë. Nusja se ka pas. Martë mdojë si kanë marë gratë. Pse ditën ka gjëru, natën namaz po falë, i badet të na 15 vjetë, mësja prish gjumin, se në fmi, cullo, halo, ne. Një vend në gjennet, ku vendoset vetëm harku, që kanë luftu, harkin, vendin, ku e kanë leon, harku në shigjetave, ka thonë Muhammed a.s. është ma e mi se këtë dënjoj me këtë që ka ka. Veç një. Një vend, që i vend, i gjennetit dhe ma e mi se këtë dënjoj. I fundit që do dele për gjennetit, zhag, për gjenemi që do dele zhag, për me ingjene, i fundit për gjenemlive, se për gjenemlive ka që kanë me dalë, që ka thonë shahadetin, ama su ka mërzit heq për pun të i badetit. Edhe ka hinja nej. O pastru, o pastru, o pastru, 1 milion vjetë, 2 milion vjetë, 5 milion, 50 milion, 500 milion, 20 disë, ati vjetën nuk jo sigur këtë ne, shumë 1 milion. Për një fjalë goje, ka thonë Muhammed Alisam, 70 vjetë i botë haram gjenneti. Për një fjalë që zjave veshin. E le ma për një namaz. I fundit, kur vjen Allah i thotë që kanë gjennet edhe lyp vend, hin, qër, kur hin ky, i doko që s'ka vend, një shumë lafe, ma bete, sende, edhe këtheje të tjara bin, nuk kish vend në gjennet. Të të Allah i shko edhe një herë, shkon edhe një herë, jo thotë, s'kish vend në gjennet. Thotë, shko edhe një herë, vjen, thotë, apo dën sa ka pas një mbret në dynjo, thot, po bën. A i, kështën e mirin, kur, së thot, ja, për shumë dha. Sa një mbret, po hajtë, bën. E i thot Resulullah s.a.s. thot Allahu Ta'ala, të rekonë Resulullah s.a.s. Allah i thot, edhe qaq, 5 herë. Sa ka pas një mret? Bën. E i thot edhe 10 herë qash po t'ja pra. Në hadith tjetër, i jep sa kret dynjoja dhe 10 herë sa kret dynjoja. I fundit në gjernet e ka vendi sa 10 dynjoja. Edhe i thot Allah ta'ala, thot ti a i gara po bën me mua zëta. U antel melik, ti e sëndus. A i gara me mua, sa 10 dynjoja. Unë i fund me zi pështova, ti mu për mirë sa 10 dynjoja. Edhe ka kesh Resulullah s.a.s. Edhe ka tregu se dhe Allahu Ta'ala ka kesh me robin e ti edhe ja jep të fundit në gjennet, ja jep kret gjith atë vend që ja ka preptu. Sa dhe dynjoja i ka i fundit i cili ka me ufut në gjennet. Në gjennet s'ka namaz. Në gjennet zeqat s'ka. Në gjennet haq s'ka. Në gjennet, pun, s'ka, gjithat, me ka. Kime nëjtë kërshi.
Në gjenet ka veç lafe, e kundër të asaj që sot janë të bomë musliman të sot, sot ne kemi laf, pun s'kena, ne bërë ma vetë partje ne. Hadi me rrimë, bëjmë lafe, bëjmë ma vetë, e mërë zëtë, po heshëm i shko gjeneti. Për, më pun për gjenet neve, s'kena marak me bo pun, se lodhe me na. Me falë namaz, me qunë sabah, me falë namaz natës, me lexu Kur'an, me dhonë prej gjepit, me ndihmun këtë din, me dhonë hedije dikuj një liber, me dhonë dikuj një... Neve këtë, s'kemi qefë. Ndërsa, në të dënjo, punet, bin, fjallët, në besin, dhe vazhdimisht përkujtohet emni Allahot Azotja. Kush ka me po izmet? Gëruja. Jo, gëruja, his ka me pënua në në. Hiq! A një burri, pra. A ma burri më mëzvet. Kush? Allah Ta'ala në ka galzu që jenë wildan. Pasan e ghilman, jënë do djelmoshët të gjennetit të cilët kanë me shërbyje me tasat alit edhe të argjendit. Muslimant kanë menajt në për koltuqet e tyne edhe veç kanë me bo muabet, mutekabilin. Mutekabilin, pse, më fesirët e kanë komentu, pse, mutekabilet që kashi. Kër kush për mi kërkon, s'ka mu kon për mi, në të shkallë gjennetit. Kër kush kërkuj, s'ka mi a këtu i shpinën. Po kretë kanë me najtë si një zemër. Edhe interesant kanë me bo muabet në gjennet. A, po të kujtojtë më rëvla që shtë që shtë mesele. Kanë me na u kujtu mesele, të ishala dhe që kjo me gjdisi, ja rabbi na kujtojtë, ja rabbi. A, po të kujtojtë që shtë që shtë ne. E pas e dhe, a, po të kujtojtë filoni që në thëj kënive, hajde me filon datën 24 dhe 26 shorë, në shadërvan, ka muzik, da gara, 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 gara. Po të kujtojtë ku na thiri aj. Mos shkoni sa haram e kini. E nësë shkum, se hoqja tha mos shkoni se haram e kini në angum hoqjen, edhe nuk shkum në atë haram, po më rënime, a shkojmë më rëjkëshyrim ku jënë atane. Në në qëtash, unë e po imaginoj një dialog, për që to jënë dialogjët e gjennet live. Edhe pysin, më re filone, për se mi to i po në gjennet, gjallitajs nuk o, vlovi so, a i so, ky so, shoki so, a profesorat për si kena që në mësoj që i është njëri për majmunit, ku i kena ata, lëp, mëra të shoqën e klasës se kena që i qirke komët, i qirke gjyks. Lëp, kum i lëp? Allah Ta'ala e hap perden e gjehnemit. Edhe shken gjennet lit me full me gjehnem lit. Edhe i thajnë, madha sele ke kum fi sakar, qka ju qiti juve në gjehnem? Qërë ajete që flasën për gjennetit kemi të shumëta. Po më përshka kosa dhe përdi që jem të e zgatë. Su në komprment, ajetët su kom lezu shumë pak, po jënë të shumë të ajetët. Dhe këtë ibn e ibn i kaim El Gjeuziut, që me lezu për gjenetit, kisha mjo propozu të gjithve, në gjurë Shqipe ka qenë botim në Shqipëri një liber, i gjelbet nuk e di auri botu, që tash botim i ri, është shumë jezakonisht liber i vlefshëm edhe i mirë. Edhe shkojnë edhe bisedojnë me gjenem lita nëne, shkojnë edhe folin, me gjenemlit. Edhe gjenemlit, ku t'i shohin këta, ju thëjnë, kalu lem në ku, minel musallin, o, s'kena falë namaz, bre. O, e vlatë, bre, t'i pështove, bre, une meta. O, e bia e me t'i pështove, une meta, nona, baba, subhanallah, qëfar takimi, mes e vladit edhe nonës, mes prindit edhe e vladit, kanë mu pa, kam i folë djali babës, kam i folë gruja ish burrit të saj, burri ish grusës ti, kanë me folë, që u bo, o, s'kom falë namaz, o, ama, kuna, nut e mul miskin, o, s'kem dhonë, fukarave, si kem dhonë, i shishim, kur si kem dhonë, as dhe qatë, si kem dhonë, akrabave, as kojshive, as nevojtarve, he, s'kem dhonë, njëve, Allah i naprun, që tu, ku jemi, pënda e jo, në është, atë dit, mës mi pa dashnit tonë, mi pa gjenem li, po ishë allasim familjes tonë, me bo që ka me bo me pështu burin, me bo që ka me bo me pështu grun, me bo që ka me bo me pështu prindin, me bo që ka me bo me pështu evladin, ku e në fuse ku mu ahli kum nara, thot Allah Ta'ala ju që këni besuruni vetëm dhe familjet e ju e prezion me gjenemin, me bo që ka me bo mas pari vetë me fitu, wasari u ila maghfiratin, thot Allah Ta'ala dhe nëzitoni në falin e zotit tuj, nëzitoni për me hynë në gjennet, boni punë, për më ufut në gjennet, e në gjennet knatësi e gjithë knatësive është, kur Allah i py gjennet li të dhe ju thot, o gjennet li, a i një rahat. E Rabel Alemini, kam i py gjennet li të kam i thonë, o rëpë të mi,
A init knaqëm, e kad me dhonë në zëtë, po ku mos mu ka një knaqëm që na ke dhonë, po cili sështë i knaqëm? Faturës për të vjenë kush me të lypë, shefës për të të halës e ka orë shteperin dhe të natës me shkarku, kush për të lëtë, gradë më shalla jenë ratu, së përfunim, bla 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 bla. Dhe ajo mesele, me të ratu gruja, në gjenet, elhamdulillah, fmit pëngojnë, më shalla, gjenet mo, gjenet, gra në ke dhonë, me hongër bëllët, gra po, Allah, dhe në qau bërë që tash, a do një alo mami, po ku ka mu mami se që kaq, ku ka mu mami, thotë Allahu Teala, po që një herë kryte jujtë analt, që një kryte, kur ngrisim krytë e tyne, Allah në mundësot, o zëtë në mundësot këtë moment, e shohim gjemalin e Allah të azogjer, bukurin e Allah të azogjer. Vëgjuhun jo me idhin nadira, ditet e tyne, ftyrat e tyne jëndë gëzushme, dhëtë Allah, azogjer. Në këtë dunja, non stop, momentet saktu me keshëm, i po gjithë një kemi mërzi, ftyrat e gjenetlive, sa e t'i këqyrish jëndë gëzushme, gëzime kanë, gjithë, se gjithë një metë. I rabbiha nadira, se jëndë të i këqyrë. Zotin e tyne, ajo është momenti kulminant i knatësis, gjitha knatësive, shqiqimin Allahun, azze o gjellë.